me pas mujt, edhe me pas. Edhe me sy gjuj djem ve, apo se këtu këtu i shastris. Jo, me pas mujt i kisha hek çita për këtuit se nuk jam të mujt me duru. Oj be baba se tash ti njerë tash nuk mosh të më ultë me çit rregull, apo rapetën. Nuk mosh me çit rregull, o man ti vjen këtu edhe do me kthy. Jo, unë vin në mesë. Me ket me mirë. Vërtet, vjen, nivoni pak se pas ka nevojë për ne. Unë a keni ndaj shoqë jo këtu si më thon Adin? Naj kolerg diçka din si sa me me ndruni laf me të adin. A ki togër babës. E mirë. E mirë ke që ke babës. Mirë ki. Me pas mujt një femë në shoqit juve se unë për t'kallëzoj jë maj mali për vlaznive. E ke kom këtë vlanë e vogëlizet një qupë. Do më thonë është martu e për qavë grune vetë nërsi me adin visë sa me mashti tërpin kështu. Apo kuptan, i shkon mirë adin si me më qitë pak në kontakt edhe ju me dikën këtu, a? Kap jam mërmenja. No, kena shu që o njëra. A, qëto, qëto, shmirë. Shiu, e që i lanë shtati ishdo është pak me abdetu. O, këti bojnë ato, që është problem. Me hekë këtë plës, plës. O, e këshumë hekë. Tani mindseti është pak njëri problem me këtësu. E dhe ato, e këshumë hekë, pëse më se këtë. Shambull, shumë dzerë që mirë është me bitcoin, a tri, pa. O, e dhe jo, qashtë. Njëri abdetën, e jo morë me kanëna. Op, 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 a mirë. Nështë ta me hekë edhe që të hekë një. Edhe me hekë, po, që, që bre hekë, hekë, jama që ta, që. Çe. A kështu njëri adin mosiu me famën. Adin mosiu me famën në mangë. Ajo korrenci. WhatsApp. A? Zë. Zë. Mi çastë për kalzon. Ai për shkakun. Hai. Ja demonstrona pak shishë puth një famën për shkakun. Po. Çe për shkakun çe. Ai ai çe boost atë. Për shkakun çe të hunë njëri, ta bëu ky pak me kit, apo dhe me shtinë operacion. Ej, shumë shëj, kujtë ai kisha, ai kisha puth. Nice. Çështoa, hajtë qështë që përshamu të femna përshamu, hajtë. Qa të femna, ha? A! A! E, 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 e,